Mirëmëngjesi, kjo është e vërteta. Kosovarët i kanë mojtë këta. E dini ato, edhe Kosovarët i mojnë edhe sot. Edhe një ojë, thonë, publiki kështu, live. Edhe një video ekstra për juve, Kozak Braçit edhe Aronit. Mos gaboni me gjyk qa jeni shqiptar, me zemër të madhe, mos gaboni me gjyk këtyre farë lapera, këtyre farë rrugoçave. Këta janë rebela, o djema, për din që janë rebelat, sa ka qarë laperat rrugës. E për ata, për King Rasim e keni, mos gaboni me po dikon që në që one edhe i shkoni gjumë në gifta këtyre farë pisave. Këta janë të poshtë robur. Janë pa besë, janë të flish, këta me vite jam kam bo Kosovarëve që shtu. Dhe janë bojnë alo, e një budoll ju vlo, e një të smuta, që njerëz ishin ja. Edhe ata që ti shët që i në e gjunit të ta gifta, me mu mos ka bëni vilas me fola, se s'du mi ju po heq. Laperen, rrugoqin, letet suf. O budoll, ka me gjak teme, me gjak shqiptarëve, të bosh të marrinë tonë fitojnë pare. Deri kur mo? Ta të një jetën i kanë shkelë Kosovarët. Edhe që ishte ja bojnë, edhe sot, edhe ju shkon ju gjumë në gifta. E një budolla bëllot më të mëdhenj, burr. Une, publike po i them, ata që i shat, që i gjumë një shtymë njerëz e gifta, dhe në një për jetë mos gaboni me fol. Hupni për me burr. Shko të shqip. Kam drejt. Pse janë lapera, janë rebelat, burr, rebelat rrugës, a dini që janë rebelat? Këta që s'të bojnë, burr. Kjo është e vërteta. Njerëzit e des vllau, e këta dolin e keshin dhe pesë shojnë. Bojnë hajgore me njerëzit që ju desin këta që të jetën ka kesh që ishte me neve. Edhe na morrin për bodoll Kosovarëve. Edhe i mojna me buk edhe na morrin për bodoll. Kjo është e vërteta. Kalofshit mirë.